parë, sigurisht për te politikës së ditës, konsumit të saj në kuvendin e Shqipërisë, apo në për komisionet e ndryshme parlamentare, ka një target grup caktuar në vend që presin të diskutohet në to një çështje për ta shumë sensitive, për ta po edhe si çton ata për të gjithë popullin shqiptar. Kam fjalën për urdhrin e inxhinierëve. Ka informacione se në datë 19 shtator, ai do të diskutohet në dy komisione parlamentare. Ndërkohë, inxhinierët janë bërë bashkë sot në pasdite do të mblidhen për të diskutuar këtë dhe shumë çka tjetër që do ta zbulojmë në një bisedë me zonjën Dëshira Mena, e cila është drejtuese ekzekutive e Unionit të Inxhinierëve Shqiptar. Mirëserdhët në studio, kënaqësi t'ju kem këtu. Në orën 18 kam përshtypjen ju keni njoftuar një mbledhje me të gjithë inxhinierët e këtij vendi, një njoftim që ju e keni bërë edhe në rrjetet sociale, do ta ndjekim edhe në News 24 gjithashtu. Për të diskutuar çfarë? Për të diskutuar atë se çfarë pritet të ndodhë në 19 shtator, është i saktë ky njoftim që u ndash apo? Po, shumë i saktë njoftimi juaj. Diskutimi për projekt ligjin për urdhrin e inxhinierit nuk është mbyllur akoma, ai është i hapur edhe vazhdon të sorollatet nëpër komisione e nëpër zyrat e kuvendit. Dhe ky është njoftimi që ne kemi nxjerrë për të bërë edhe një herë një takim tjetër sensibilizues midis inxhinierëve për të demonstruar qëndrimin tonë në kundërshtim të këtij projekt ligji dhe për të treguar vendosmërinë tonë si inxhinier, si komunitet. Dhe ne jemi komuniteti më i madh i inxhinierëve, që ky projekt ligj nuk bie në kundërshtim me interesat e inxhinierisë, bie në kundërshtim me interesat e profesionit të inxhinierit, bie në kundërshtim me ligjet aktuale që ne kemi dhe ky është një projekt ligj i cili nuk duhet aprovuar. Pra, siç e kemi thënë, po për ata që na gjejnë për herë të parë, në kuvend janë duke u diskutuar dy projekt ligje, projekt ligji për urdhrin e inxhinierit dhe projekt ligji për urdhrin e inxhinierit hidroteknik. Të dy këto projekt ligje synojnë të, në thonjë za, rregullojnë urdhrin e inxhinierit. I cili s'ka nevojë. Kemi thënë gjithmonë kemi thënë në këtë studio. Kemi thënë që nuk ka nevojë, nëse sepse është i rregulluar me ligj. Është i rregulluar, pra nëse nxjerrim dhe një herë ato të nënvizuar atje, ne do të shohim që të gjithë inxhinierët e licencuar, thot, e para që ishte, e licencuar, do të paisen me licencë nga urdhi dhe do të regjistrohen në urdhër brenda një viti dhe nga hyrja në fuqi e këtij ligji, pra e urdhit të inxhinierit, të gjitha licencat e deri tanishme do të shfuqizohen. Pra që këtu, po t'i bëjmë një analizë shumë të thjeshtë, edhe këta që kanë bërë propozimin, e pranojnë që është i rregulluar, sepse nuk mund të mos e pranojnë. Një profesion i rregulluar funksionon nëpërmjet licencimit. Ne sot e kemi licencimin. Kemi 25 vjet që punojmë me licenca. Pra është e zauruar problemi i rregullimit të profesionit. Është i mbyllur. Këta thjesht thonë, do t'i shfuqizojmë licencat që janë dhënë nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës dhe do t'i kalojmë në duart e UPI-t. Kjo është dëshirë për pushtet. T'ja marri ministrisë, t'ja kalojmë një enti që e quajnë ata. Pse duhet bërë kjo gjë? Kush është arsye që duhet bërë një gjë? Dhe që të bësh një gjë të tillë, ti duhet të shfuqizosh të gjithë ligjin 8402, vendimet dhe VKM të cilat i kanë dhënë të drejtë ministrisë të lëshojë licenca. Pra ti duhet të kthesh mbrapsht të gjithë historiku 25 vjeçar mbi asë të cilit inxhinierët kanë punuar sot. Ka kuptim kjo? Në aspektin juridik, nuk besoj. Ne i kemi konsultuar. Ligjit 8402 në bazë të cilit, Ministria ka zhvilluar VKM-të e tjera dhe ka përgatitur të gjithë rregulloret dhe standardet për ushtrimin e profesionit të inxhinierit, ka pësuar modifikimet e fundit në vitin 2023. Madje në vitin 2024 është një tjetër propozim nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës për të bërë modifikimet e ky ligjit 8402. Çka do të thotë? Që ky ligj është i vlefshëm dhe qeveria e shikon si një ligj i cili plotëson nevojat për rregullimin e profesionit të inxhinierit. Tani ne kemi një ligj dhe e zhvillojmë dhe modifikojmë ata dhe këta dalin me një projekt ligj, mbi këtë ligj, që do të thotë kjo është thjesht dëshirë për pushtet. Nuk ka asgjë objektive. Dhe për të parë pikturën e madhe që ne gjatë gjithë kohës e themi me dhe ulërasim, inxhinieria nuk është një profesion dhe licenca e inxhinierit nuk është një profesion që ushtrohet në mënyrë individuale. Pra nuk është licencë individuale e një personi.
që ka një profesion të caktuar, siç është licenca e psikologut apo siç është licenca e dentistit e kështu me radhë. Ku ndryshon? Ndryshon sepse licenca e inxhinierit e organizuar në një kompani që merret me punë inxhinierike, të çdo lloji qofshin ata, qoft nga ata të shfrytëzimit mineraleve, qoft inxhinierë të ndërtimit, qoft inxhinierë elektrik, mekanik, të çdo lloj kategorie. E organizuar pra licenca e inxhinierit në një kompani të caktuar, nëpërmjet kësaj kompanie, si drejtues teknik i kësaj kompanie, i atribon asaj kompanie të gjitha pikat e licencës që individi ka për punët inxhinierike që kjo kompani do të aplikojë në tregun e punës. Dhe që të aplikojë në tregun e punës kjo kompani me këtë licencë të inxhinierit, duhet të marrë pjesë në për tendera të ndryshëm dhe bëhet fjalë për të gjithë listën e tenderave që ju shikoni në APP sot e që kemi për të parë për gjithë jetën. Janë tendera në të cilët aplikoj këta inxhinier. E gjithë ajo sasi buxhetore që xhirohet nëpërmjet këtyre tenderave kalon nga licenca e inxhinierit. Pra, zanafilla është licenca e inxhinierit. Ne kemi këtë licencë, për çfarë arsye duhet ua bëjmë dhuratë këtyre njerëzve, këtyre individëve? Dhe ajo që është e pa konceptueshme dhe e pa kuptueshme të themi nga inxhinierët, është fakti që ky propozim është bërë nga një grup njerëzish të cilët pretendojnë që përfaqësojnë inxhinierët. Në fakt nuk përfaqësojnë inxhinierët. Po ata kanë licencë inxhinieri? Natyrisht, të gjithë inxhinierët sot aderojnë te ky union që ju drejtoni? Propozuesit jo. Do më thënë, në Unionin e Inxhinierve Shqiptar janë përfshirë të gjithë inxhinierët. Pjesa më e madhe e inxhinierëve të cilët sot janë të licencuar dhe punojnë në fusha të ndryshme, dhe që po punojnë në fusha të ndryshme të ekonomisë. Ne kemi dërguar letër dhe peticione pa fund në Komisionin e Ligjeve, në Komisionet Parlamentare, në Komisionet Veprimtarive Prodhuese. Kemi rreshtuar të gjitha argumentet për të thënë që ato nene që ju shikoni aty, të nënvizuara, dhe ato që janë brenda një Ministria e Linjës sot, brenda një muaji nga dita që aprovohet ky ligj, pra ligji për urdhrin e inxhinierit, brenda një muaji Ministria e Linjës do të kaloj gjithë arsenalin e saj në dorë të urdhrit. I thot, të dorëzo shtetin me duart e tua një grupi individësh. Dhe një pjesë të madhe që menaxhon rreth 70% të ekonomisë së vendit, nuk po i dorëzon një sektor i cili nuk ka ndikim dhe impakt në ekonominë e vendit. Për më tepër që inxhinieria është një sektor strategjik për zhvillimin e vendit. Ka të bëjë me sigurinë kombëtare, ka të bëjë me strategjinë, ka të bëjë me gjithë investimet që kryhen në një vend të caktuar. Pra, të rri në dorën e shtetit është e detyrueshme. E kuptoj, më datë 19 shtator, siç unë e pohova dhe ju thatë se kam të drejtë, diskutohet kjo çështje në dy komisione parlamentare apo në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese dhe në Komisionin e Ligjeve. Ata e kanë nxjerrë te kalendari i punimeve, nuk e di se sa do ta marrin në shqyrtim realisht apo jo. Ju jeni ftuar, se kjo ishte pyetja. Jo, nuk jemi ftuar. Ata mund të mos e shqyrtojnë. Unë nuk arrita kuptoj dhe ta ndjek. Apo do diskutohet mes deputetëve. Domethënë komisionet parlamentare i marrin në shqyrtim këto dy projekt ligje dhe votojnë pro ose kundër. Qëllimi jonë është që ne të ndikojmë me informacion, me argumenta, me gjithë njohuritë që kemi, për të ndihmuar të gjithë deputetët e këtyre komisioneve të kuptojnë qartë përmbajtjen e këtij projekt ligji, të kuptojnë qartë nevojën që ka vendi për mos aprovimin e këtij dhe të kuptojnë qartë qasjen tonë, që jemi grupi interesit më i madh në vend. Ne që nuk e doni këtë inxhinier kanë firmosur për ta kundërshtuar këtë projekt ligj. 400 firma të njohur unë kam dërguar në komisionet parlamentare nga këta inxhinier. Bëhet fjalë për një llogari shumë të thjeshtë. Gjithsej inxhinierët e licencuar në Republikën e Shqipërisë janë 4000 licenca, nga të cilët 3000 kanë votuar kundra. Kaq mjafton për të kuptuar që ky projekt ligj bie ndesh me grupit të interesit. Tani 3000 veta nuk janë të çmendur për të thënë që kjo gjëja nuk bën, nëse ajo vërtet bën. Dhe ajo që është më e çuditshme është që ky propozim ka ardhur nga deputetja Luleta Bozo, e cila është inxhiniere në profesion. Dhe mbron një teori të thuash që nuk është fare në linjë me komunitetin që ajo përfaqëson. Nuk mendoj që do duhet të vlerësohet dhe të gjykohet drejt një projekt ligj i cili
ka kaq shumë kundërshti, ka kaq shumë argumenta, ka kaq shumë material dhe mbi gjitha ka një peshë të tillë në ekonominë e vendit, pa marrë në konsiderat çdo argument që ka dalë lidhur me atë projekt ligj. Nga grupet e interesit. Nga grupet e interesit, jo nga gazetarët, nga kushdo që e ka diskutuar këtë gjë. Ne kemi diskutuar një nga një me shumë deputet, qoftë krahut të majtë, qoftë krahut të djathtë, qoftë deputet të pavarur. Dhe në momentin që ne diskutojmë me ta na japin shumë të drejtë. Po, kështu siç e thoni ju, duket e drejtë. Nuk e themi ne, ato janë gjëra të shkruara. Kështu më thënë kështu siç e thoni ju. Pra nuk ka shumë informacion për çka kemi dhe çka po synohet të kemi. Nuk ka informacion as nga deputet për këtë. Do të citoj vetëm një fragment shumë të shkurtër nga përgjigja që Ministria e Drejtësisë i ka dhënë komisioneve parlamentare kur janë pyetur për të dhënë mendim lidhur me këtë projekt ligj. Dhe unë e kam cituar dhe e kam thënë shpesh edhe këtu midis jush që materialin që ka dërguar Ministria e Drejtësisë, Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Mjedisit dhe Ministria e Financave është më se i mjaftueshëm për ta refuzuar atë projekt ligj. Ministria e Drejtësisë, përveç që e ka shkërmoqë nga pikpamja didaktike e përplasjeve, e mënyrës së strukturimit të atij projekt ligji që nuk është në përputhje me mënyrën se si hartohet një projekt ligj, përveç përmbajtjeve të Xhon Neni, për të cilin ajo ka thënë, Neni filan është në kundërshtim me filan ligj për katës që ne gja e kemi. Një filan nuk shkon me filan ligj në cilin ne aktualisht po operojmë, e kështu me radhë dhe e ka zbërthyer komplet. Në fund fare, thot një frazë, Ministria e Drejtësisë, është shumë e rëndësishme, thot, që relacioni shpjegues, shoqërues i projekt ligjit, të formulohet në përputhje me përmbajtjen e projekt aktit. Dhe tani do dal tek përgjigja që ju më thatë, që do të thotë kjo, që nuk janë gjërat kaq të qarta? Pra ministria thotë, ju keni bërë një relacion shpjegues, i cili nuk pasqyron çfarë përmban vërtet projekt akti. Tjetër gjë keni shkruar në projekt ligj dhe tjetër gjë keni relatuar. Dhe kjo ngjan si një skem mashtrimi. Si mund të dalësh të relatosh dhe të thuash gjëra që nuk janë në përmbajtje të projekt ligjit? Shpreson që njerëzit mos e lexojnë përmbajtjen e projekt ligjit dhe të marrin në konsiderat vetëm fjalën e relatorit? Nuk është normale. Minimalisht ti duhet të jesh transparent me kolegët e tu dhe t'ju thuash që zotri, unë kam bërë këtë projekt ligjin dhe këtë pikë kështu e ka menduar. Jeni dakord, jeni dakord, është tjetër gjë. Po ju të thuash tjetër gjë dhe të shkruash tjetër gjë. E kuptoj. Në orën 18, ku do të mblidheni? Ne do të mblidhemi tek sala e konferencave, tek ministria, tek Fakulteti Inxhinierisë së Ndërtimit, duke qenë që është një vend që na përfaqëson dhe gjithë inxhinierët kanë dalë nga Inxhinieria e Ndërtimit. Shpresojmë të bëhemi shumë inxhinierë atje. Kemi kërkuar këtë konferencë për shtyp për treguar edhe një herë thash qëndrimin tonë dhe sensibilizimin që ne kemi midis inxhinierëve, por edhe për ta përçuar fjalën më tej, do të mblidhemi sa herë që të jetë nevojshme, nuk lodhemi kurrë, edhe nëse ata nuk do ta diskutojnë me datë 19. Por do ta shtyjm për një afat tjetër, ne përsëri do të mblidhemi, do të ndërmerrni hapa konkret. Për shembull, do të zhvilloni protesta në ditën kur diskutohet çështja në komisionet parlamentare? Ne kemi dalë disa. Siç keni bër më parë apo jo? Pra çfarë hapash do të ndërmerrni, e kam fjalën. Po, ke të drejtë. Ne kemi bër disa protesta në ditët që ato kanë dalë në kalendar për të shqyrtuar dhe janë shtyrë, nuk janë shqyrtuar. Nuk është se kjo gjë na ka lodhur, përkundrazi, edhe koha, nëse ka qenë menduar në fillim që koha do të jetë një faktor që këtë grup do ta amortizojë, pra do ta lodh dhe njerëzit nuk do dalin më, në fakt ka pas efektin e kundërt. Neve koha na ka ndihmuar, sepse kemi pas kohë mjaftueshëm për diskutuar midis nesh, për të shtuar radhët tona, për të grumbulluar sa më shumë inxhinier, pra për të arritur, si thuash, komunitetin ton. Dhe them të drejtën, nga dita 1 që ka filluar kjo, që u bën gati 3 vjet tashmë kjo histori, jemi zgjeruar dhe jemi krijuar, kemi krijuar një komunitet për cilën janë shumë krenare.
që i kam gjithë këto inxhinierë, si thuash, pjesë të këtij komuniteti me të cilët ndajmë çdo argument, çdo mendim, çdo diskutim, sepse inxhinieria për momentin ka këtë çështjen më imediate, sepse është materializuar në një projekt ligji, është gati për t'u aprovuar. Po ka shumë çështje që ju diskutoni. Shumë çështje për të diskutuar midis nesh, për të rregulluar brenda profesionit ton, dhe shpresoj që gjithë kjo energji e grumbulluar e inxhinierëve në këtë komunitet inxhinierësh më vonë të përdoret pikërisht për këtë, pra për të bërë ndërhyrje në sistem në mënyrë që të përmirësohet ato pjesë të sistemit që realisht nuk shkojnë dhe kanë nevojë për ndërhyrje. Dhe kush më mirë se sa inxhinierët mund ta bëjnë këtë punë? Pra nëse flasim për vetë rregullimi vjen nga stafi dhe nga grupi interesit i cili e ndjen çdo ditë në lëkurën e tij peshën e profesionit që ka. Kështu që unë mendoj që e gjithë ky grupim inxhinierësh do të jetë shumë aktiv edhe në të ardhmen, edhe pas përfundimit të këtij projekt ligji. Thjesht për momentin nuk kemi dashur të ndërhyjmë me shpresën që mbyllja reflektohet dhe do të rriqen dhe shpresojmë shumë që deputetët të cilët po e shqyrtojnë të reagojnë. Është rasti për të reaguar, është një vendim qytetar, nuk ka lidhje as me politikë, nuk ka lidhje as me inxhinieri, as me emrat të përveçëm. Ka lidhje me një strukturë e cila nuk duhet ngritur, sepse në momentin që ajo futet në sistem dhe bëhet aktive, do të ishte efektet e saj pastaj do të ishin të pashërueshme për ekonominë e vendit dhe do të ishte e pamundur për ta heqë nga sistemi. Kështu që unë shpresoj, uroj shumë që të gjithë deputetët të cilët na kanë përkrahur në diskutimet tona dhe kanë shpaqur dakordsinë me gjithë mendimet që ne kemi pasur, të kenë guximin që këtë gjë ta thonë edhe përballë kolegëve të tyre në momentin që ata do të ngrenë kartonin për ta votuar. Nuk e shoh të pamundur, e shoh shumë të mundur, ndjeshmëria përballë të gjithë individëve të cilët janë përfshirë në këtë projekt ligj ka qenë shumë e lartë. Pra ne kemi pas, si thua, një ndikim jashtëzakonisht shumë të madh tek të gjithë ata që e kanë diskutuar këtë projekt ligj për t'u dhënë atyre një vizion tjetër, sepse shpeshherë në momentin që të vjen një propozim dhe koha që i kushtohet atij propozimi, qoftë nga grupet e interesit, qoftë nga propozuesit, qoftë edhe nga njerëzit që impaktohen, por që nuk e din, është shumë e shkurtër dhe nuk i bëhet analiza e plot gjës dhe i në fund për ta zbërthyer dhe për të kuptuar se çfarë po ndodh në të vërtetë. Kështu që e mira e vonesës për këtë projekt ligj ka qenë që ne kemi pas të gjithë kohë mjaftueshëm për ta zbërthyer, për ta kuptuar, për ta diskutuar me njëri tjetrin, për të bindur njëri tjetrin në mënyrë që vendimi që të merret në fund fare të jetë një vendim i pjekur dhe një vendim i cili nuk ka më kthim mbrapa. Faleminderit që ishit me mua në studio, shumë suksese në vazhdim. Besoj do ritakohemi pas 19 shtatorit. Pa diskutim, besoj do ta. Dhe do të ridiskutojmë sërish rreth vendimeve që do jenë marr. Patjetër, pa diskutim, shumë faleminderit juve për mundësinë që më jepni gjithmonë për të bërë zëri i gjithë inxhinierëve nëpërmjet ekranit tuaj. Faleminderit shumë.